Mes 57 personave që humbën jetën në aksidentin tragjik e kurudhor në Greqi janë dhe gjashqiptarë. Viktimat janë Klaudia Lato, Ifigenia Micka, Erjeta Molko, Joani Zgjolas, Denis Ruqi dhe Pavlin Bozon. Në një postim në Facebook, Ministre e punëve të jashtë më orta të gjashqa shprehu në gushullime për të gjithë familjarët e viktimave. Gushullimet në të sinqerta familjarëve të viktimave të aksidentit trajgjik e kurudhor në Greqi. Ka ishtë shumë jetë të prera në mes, ka ishtë papritur e në mënyrë ka ishtë Në këtë ditë zi një lutje veçan shkon për familjarët e gjash bashkombësëve tanë që humbën për në këtë aksident. Filimisht, në aksidentin he kur një tren madra shu për kokë më kok me një tren pasajerës në zone tempit në Larisa, u raportua për 4 shqiptar të vdekur, por në u orit këtë të djel duke shkuar në gjasht. Ndërko, kjo e djel në vendin tonë me vendim qeveri e u shpal ditë zi në nder të viktimave që humë për njete në këtë nj